Kjo është karta e shëndetit e cila do të zëvendësoj libresat e shëndetit. Tani në vazhdim të gjithë pacientët do të kenë një të tillë. Fillimisht do të pajisen persona të cilëve u ka mbaruar ose skaduar libreza. Karta e cila do të jetë digjitale do të përmirësoj shërbimin e mjekëve duke i kushtuar më shumë kohë pacientëve. Karta e shëndetit është një inovacion, si një hap i ndërmjetëm derisa të arrijim në shtirjen e plot të shëndetësisë elektronike. Ne vlerësojmë se nëse për çdo recetë dhe janë të paktën 300.000 receta në muaj që lëshohen, çdo mjeku do i duheshin 2 minuta për plotësuar librez, tashmë 600.000 minuta nga koha e punës mjekëve nuk përdoret më për këtë punë administrative, është kohë që i mbetet në dispozicion për më shumë kujdes të drejtë për drejtë për qytetarët. Përkohësisht do të njihen të dyja dokumentet, derisa të bëhet pajisja e të gjithëve me kartë shëndetësore. Vetëm gjatë muajit janar janë shpërndarë rreth 12.000 karta. Punojnë si fondit, regjistrohet në sistem